cilët ne kemi bër shumë gjëra, por akoma nuk kemi bër atë gjë që ju e prisni dhe që ne e kemi objektiv qysh ditën e parë që mi ulur në tryezën e qeverisë. Që është një rritje graduale dhe e qëndrueshme e pensionave. Po pse na është dashur ne dhe jetë vjetë që të bëjmë këtë bisedë. Sepse rritja pensione nuk është si rritja e pagave, janë dy gjëra komplet të ndryshme. Pagat rritën në bas të taksave, pensionet rritën në bas të kontributave. Pra, sot se cili prej ushë, merë nga fondi që kryojët nga kontributet e atyre që sot janë në punë dhe që kur marim pagën, derdin një sasit saktuar në sigurime shëqëror. Dhe kë fond është i pamjaftu shumë. Për një e një arsye që kanë bëjnë me të shkuarën, por edhe për njësa arsye që kanë bëjnë me tashmen. Sepse ndryshe nga pagat, Pensionet janë investimi sot për 10, 15, 20, 30, 20 vjetë. I kujdo që është në punë. Dhe trashtgjimia jonë në këtë pikë është e etmeshme. Pasi uh, në fillimet e këti procesi të demokratizimit, Ne kemi pasur një katastrofë të vërtet me shkatrimin komplet të gjithë infrastrukturës të trashguar të prodhimit, qofshin ndërmarje, qofshin kooperativa dhe kemi pasur një dalje masive në pension në një moshë shumë të re, përshkak se njerëzit nuk kishin ku shkonin. Dhe kjo ka rritur në mënyrë shumë të shpejt dhe artificiale dhe numrin e pensionistve që do thot numrin atyre njerëzve që ka nevoj për pension. Duke bërë që kontribusit të vendosen një raport jo të drejt me ata që përfitojnë nga kontributet pra pensionistë. Tjedra është që dhejnë vinin 2014, kur ne bëmë reformën në partë pensioneve, disa nga ju me sigurien bëjnë mëndës, Shqipria ishte në një situat totalisht kunder të ardhmes me një pension tavan që ishte 100 euro, pra ti mund kishe bërë 20 vjetë punë, mund kishe dërru gjitha kontributet, nuk kalohet do të 200-100 euro të 100 euro ishte pensioni në atë ko, dhe nga nga tjetër, pensioni mesatar i, i, i përgjithshëm ishte faktikisht një pension që dilte nga tavani 24.000 lek të reja të ere, me, në uh, falni, uh, do në 170 euro ishte tavani, dhe 105 euro ishte pensioni mesatari për gjithë. Një gjë uh, e blokuar pavarësish kontributeve. Dhe nga nga tjeder, puna në të zez ishte dominante. Në 2014, ne hoqim tavanin dhe si pasoj e heqes tavanin, të gjitha ta që dalin në pension që nga 2014 dhe këtej i ka një pension më të lartë. Pra, një mësus që ka dalin pension në 2010 ka një pension më të ullët se sa një mësus që ka dalin pension në në basë 2014, dhe se përvërësisë se mund të kënë bërë të njëtën të njëtën punë dhe të njëtën të vitë punë. Kjo ka qënë gropa e madhe që hapën edhe për pensionistët si për gjitha gjirat e tjera, ata që vazhdojnë sot qire në për balkone që do rrisin pensione do i qenë do i qenë nga 1.000 euro. Ndërkohë që ne kemi arritur sot të kemi rrët njëshin mi pensionist që kanë pensione mbi 300 euro. Si pasoj reformës, kemi arritur të fusim në skemën e kontributeve, pra të detyrojmë pagimin e kontributeve shëgjërore të rreth 300.000 punojnësve, që ishin komplet jashtë. Dhe sot ne kemi një pension mesatar 190 euro. Pra, ishte mesatarja 105, është 190 e pensionit. Thuaj se dy fish është rritur pensioni mesatar, por sigurisht që është pak dhe mbitë gjitha sigurisht që kemi një mas akoma të madhe pensionistës që ka një pension shumë të ullët. Dhe kjo është një problem që ne duham të adresojmë. Tani, për para disa javësh, u bëjë indeksimi i pensionit me 4.1%. Dhe juve di gjuat që u turën të gjithë gjagajdurët e natës, e mbrëmjes, duke thënë, ja si u talë edhi rama, ja si u talë qeveria, ju premtuan, ju premtu urdhë, të lutem të vë... Atë keqen vlajtë, lutem të vëzhdojun. Të lutem të, unë, të, lutem të se qeverin e kënë punë edhe kur ti e në gjumë. Pra, u bë një një, një bëllori e madhe që me dhe kjo ishte e gjitha rritja pensionën e 4.000% indeksimi nuk është rritje e pensionit në sensin që ne flasim. Indeksimi është një korrigjim i përvitëshëm që i bëhet pensionit për për pasoj të inflacionit. Dhe është një logari me kalkulatrici. E kemi bërë zdovit, është detyrim ligjor, nuk është në dëshirën ton a është 4.1, a është 4.3, apo është 3.9, del nga logaria, dhe me gjitha të, duhet keni parasysh që kjo 4.1 i vogël i vogël, si që është, është 100 milion euro. 100 milion euro që janë për të paguar plus. Dhe uh, duhet keni parasysh që keni bërë, vid, dy vitën parë, keni bërë dy herë indeksimin, Ligi thot një herë, ne kemi bërë dy herë, sepse ishte një vit shumë i vështirë me krizën që u shkaktua nga fillimi i luftës në Ukrainë me rritjen e çmendur të çmimeve etj etj. Dhe në total, në total sot që flasim, sot që flasim nëse marim efektet e indeksimit, duke përfshirë dhe këtë 100 milionësh. Nëse marim pensionet e reja, se ka vazhdimisht njërës i darin pension. Nëse marim bonusin e fund vitit, nëse marim të gjitha kompensimet që ne bëjmë, kompensime në faturën e energjisë elektrike për të gjithë pensionistët që janë krye familjarë, pra ose të vetëmuar, ose të qiftë, kanë kompensim në faturën e energjisë elektrike. Nëse marim kompensimet për statuset të caktuara, që janë ushtarak, janë minator, të tjere dhe të tjere. Invalidët dhe me radhë, miqët e mi janë 770 milion euro. 770 milion euro, që janë përtej skemës së pensionave, përtej kontri uh, sigurime shëqërorë. Vetëm, deficitit i skemës, plus, kompensimet është 500 milion euro. Në vitë, pra janë shuma jërë zonë ishtë mëdha për bugjetin e shtetit. Tani, ju do thoni që këto i dim nuk, ose edhe posititim nuk na interesojnë, se ndërko po rritën pagat dhe nes po në pensionet. Nuk është e një dëgjë. E para, e dyta, për shdo rritje page për shdo rritje pake, ata që du të gëzohen të parët, du të jenë pensionistët pëse, për një rësujë shumë tjeshtë, se nga shdo pake rritur në e mari më shumë sigurime shëgjërore për të paguar pensionet. Po, sa më të ullë të pagat, aqë më pak kontribute për sigurime shëgjërore, aqë më pak fond për pensionet. Sa më të lartë të pagat, aqë më... Ashme... Tjetra janë disa që thonë, po mi më hishë janë i deputetve, Fare pse i marim, pse rizem pare të deputetve? Të para njërë, pavërësisht se uh, për shkak të një numrit saktuar deputet është figure e deputetit është bërë zhele, shumica e deputetve nuk e meritojnë fare këtë loj perceptimi, dhe në fund të ditës, në fund të ditës, uh, pagat për kuvëndin e Shqipëris, janë pagat për kuvëndin e Shqipëris. Pavërësisht se që mund mendojmë, e që mund të themi për disa deputet e për disa tjerë. Por, edhe si kur ne ta pezullonim fare parlamentin e të mernim të mernim të gjitha pagat e deputetve, e dini ju se qa ndikimi do kishtë dhe ke pensionet kjo? Kjo do kishtë një, një ndikim 30 lek. 30 lek. Si kur ta, si ta pezullonim komplet, qeverin, bashkë me deputetet. 30 lek. 3-0. Dhe, sigurisht që kjo është mua betë kotë, se së mund të bëjmë hiqë një gjë, e shto një gjë, por kjo është thelbi. Ndërko që nga ato paga për sëri merën sigurime shëgjërë. Këtu qështja nuk është kështu. Taksat janë të fmive. Sigurime shëgjërë janë pensionistëve. Taksat janë për të bërë këtë, këtu, që ku jemi në sotë. Taksat janë për të bërë ato që foli kryetaria e bashkisë. Taksat janë për të bërë shkolla, taksat janë për të bërë spitale, taksat janë për të bërë gjithë llojet e investimeve dhe të gjitha llojet e shërbimeve të shtetit. Taksat janë për të mbajtur në, në këmbë gjithë trupat që shërbejnë për të gjithë ne. Taksat nuk janë për të paguar pensione. Për pagimin e pensioneve janë kontributet shoqërore. Por, kur ndodhë që kontributet shëgjërore janë më pak se sa që në duen, atere i marim nga taksat. Ja marim të ardhmes për të garantuar të tashmen e pensionizve dhe për këtë arsye po ju them që 500 milion është gjithdo vit gropa që ne duhet të mbushim për pensionet dhe 500 milion tjera është gropa që duhet të mbushim nga uh, mos pagimi i detyrimeve të sigurimeve në shëndetsore. Atere, qëfar duham të bëjmë ne? Për të ardhur të anjit e që pse po diskutojmë sot, dhe si, si duhet pa tjetër ne të ju përfshim edhe ju në rritjen ekonomiket vëndit, që rritjen ekonomia, rritjen pagat, rritjen investimet, rritjen të ardhurat, dhe ju të merë diçka nga kjo rritjen. Pavarësisht të gjitha diskutime që bëjmë dhe pavarësisht gjitha problematika, por ama është shumë e rëndësishme të kuptohet problematika për të kuptuar që çdo qindar që shtohet është sakrificë, nuk është nuk është një gjë që ë nuk është dorë e shtrënguar, kam fjalë. Nuk ka një thes diku apo një shpellë diku me flori që është e mbyllur dhe duhet ta hapim dhe ta derdhim. Sepse sepse nga ana tjetër, gjithdo pension që rritet, rritet për gjithmonë, nuk rritet dhe në mërësot. Pra, nuk dhe pagush një herë, dhe pagush, a i 4.1% që 100 milion, a i 100 milion që është aty gjithdo vit, a i 100 milion që është aty gjithdo vit, do bëdhe indeksimi vitin tjetër i radhës, nëse ne do jemi në regull, si që parashikojmë me inflacionin, pa i do jetë e 50 milion tjera, pa jo shkon rritet, rritet, rritet. Atër e ka dy gjëra për të bërë. Njëra gjë është që ne të fillojmë që tani, në fillim në fund viti, ju keni marrë gjithdo vit bonusin. Këti, I ka qënë njëni që mani menju, që thoshte do t'i japim gjell për vitri. Ju kujtohet një gjellit që është duke knu si gjusma gjell atje në majtë pëngjeres, po, edhe ju jepte një gjusma gjell atëherë, edhe ju abonde për gjithë madhe. Ne e rritën bonusin dhe bëm jo një gjell për dy pensionist, po një bonus 50 euro për se cili nga pensionistët në rrasi kur janë qift në shpi. Pra nuk merë një vetëm një gjell edhe ndaj një krah njëri dhe një kofsh tjetëri.